Karakaçi, krosimi është i lartë, ajo goditje me kokë dhe çon rrjet. Ka arritur të realizojë dashmë mjaft mirë skuadra e Kastriotit. Shpërblen besimin e trajnerit Çela, Santiago Selmani arrin gje rrugën drejt rrjetës tashmë mjaft mirë, duke gjetur dhe golin e tij të dytë në këtë sezon. Nis si titullar në këtë ndeshje, era e dytë për të në këtë sezon që nis si titullar, ka mjaftuar vetëm 2 minuta nga starti i kësaj pjesë së dytë. Me goditjen e Selmanit që shkon tre këndësh. Ti jesh për Kuksianët. Krosimi i rrezikshëm drejt zonës dhe shkon në rrjet, ka arritur të realizojë Abdou. Vetët për të parë edhe një herë tjetër në përsëritje këtë gol, edhe një herë tjetër nëpërmjet një goditje nga këndi. Festa është për skuadrën Kuksiane. Shikon dhe vezën e çmendur të tifozëve pas së këtij goli gjetur. Marku, goditja ti, topi që blokoj, me gjithatë mbetën zonë, lëvizjet zgjuara të Vilës, goditja, e ka qua në rjet, Lorenzo Vila, 1-0, shënon të Uta, në minutën e 28 të sfidës, numri 10, Lorenzo Vila, festa e çmëndu në stolë, përqafimi me trajnerin Bledi Shkëmbi, që jeni kjo ulërim, çlirimi, për sulmuesin e Teutës. Vjen krosimi i tij në zonën e Ademit, e ka ulur Ademi. Karimanović mund provoj goditjen. Karimanović e çon në rjet. Amir Karimanović barazon gjithçka. Gjithnjë i kroati i cili është lider i kësaj skuadre. Shpërthen fest stadiumi Egnatia Rogozhinës. 1-1 në minutën e 54 sfidës. Amir Karimanović, 4 gola në superiore, edhe atëherë kur duket sikur nuk kishte ditë aty më e mirë. Peposhi kërkon Ademin, bukur kalimi i Ademit ndaj Kuros, futet në zonë Ademi. Ademi pasim për Nonato. Patrick Nonato përmbyset gjithçka. 1-2. Çon braziliani. Patrick Nonato ka një gol me dedikim, një gol special. Dhe festa e Shijakasve. Arrin të përmbysin. Në minutën e 69 të sfidës, 1-2 për Erzenin. Sërish dyshja Karimanović, Patrick Nonato janë këta liderët e kësaj skuadre. I dytë që realizonë të nga penalë, Juliano Skuka, pasatim e lacin, e da të fitoj me dhe shëndroni dhe këtë gol, pesa të i fotën fërnizare, më i knaqën, më i lecuar, dhe një kolega, sepse
skuadra pika rion në avantaj, dhe Partizani tani është e vetëm barazë me Tirana me pikë, 22 në kryet kampionatit, për një kampionat fantastik, me duelet të jashtëzakonshme, për balet forta dhe që ende për momentin nuk mund të thuash që është vetëm një kandidat për titull. Për të cara, për përpara tani. Kërkon topin në Skuka, shkoj sa bukur nisët, Skuka mund të asit vetë, gjithin Skuka, Skuka, në futbole, Brandon, Gjullë Skuka, 2-0 Partizani, një super gol. E majtë ati nuk trafton. Vinda, kjo pozitje, vjen goli, realizuar nga Rodrigo Sosa. 2-1, ka vetëm pak minuta në fushën e lojës. Dhe ngushton diferencën, Rodrigo Sosa, Partizani 2, bërës 1, kaloi ende.